ينا المؤمن ربيع الأول المؤمن سلنك علينا تيامير صلى الله عليه وسلم كم داشت أن بروكتيم تلين دي ستي إذا تأصال شعي كافرون يرزيمت تبعهم إذا نياكسون سيمبوليك سيرز دوليمي إجاكوت بيغامير يالي سمنا كاتر قوسي نيري وبربت نغا ميشي را جاكو ده me pjesa matë e materës dhe pjesa shpirtërore. Derisa pejgamberi sa më ka ardhur na ka rregullu dhe na ka i ka dhënë jetës tonë aspektin shpirtëror, në kuadër të kësaj, përderisa ai ka ardhur na ka rregullu jetën shpirtërore, e na ka mësuar pastaj edhe në aspektin fizik të kujdesim për veten dhe për të tjerë, e kemi pasur nevojshëm që t'i ofrojmë të tjerëve, sidomos këtë ditë xhumë, pasi i kemi fulë gjeratën e xhumës për aspektin shpirtëror, kemi dashur që edhe të dhurojmë gjak për aspektin trupor të njeriu. Pesta herë është të dhurojmë i gjak, dhurojmë për gjinë nërvejtarë, të cilët kanë nevojë për me dhurojmë i gjak. Isha Allah dhe Zotë tjetë hera fundit për ata gjinë për me marë gjak. Pesta më herë që kjo 16-a. Që kjo 16-a veç vëllëtarë, vëllëtarë me shëru t'i konë, po më në regëllë, amë në shëndetin, kush në për sebepi, ma fort, në për sebepe, në për ku ako nevoja. Pas mbajtjes hytbës, jemi këtu dhe më thëmë bashkëpunim me imamin e gjamis dhe me gjematin e kësaj gjamie. Si që përshini procedura e dhurimit gjakës, duke shkuar njërë zakonisht mirë, kemi një numër relativisht të madh të interesuarve dhe shpresojmë që ky numër domethënë të rritet akoma deri në fund të këtij aksioni. Dhe shpresojmë që me që është aksioni i parë i durimit të gjakut në qytetin e Klinës, të mbetë domethënë tradicional dhe të organizohet edhe vite edhe në vijim.